Bilanci i sezonit veror, ministri Ballash Shqipëria, i është pastruar imazhi, turistët gjetën sigurim breslënse. Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka marrë pjesë në aktivitetin për bilancin e sezonit turistik. Gjatë fjalës së tij, ministri Balla foli për sezonin turistik veror në Shqipëri, ku deklaroi se vendi toni është pastruar imazhi nxirr nga një kohë shumë vjeçare, po ashtu ai tha se turistët e huaj gjetën një sigurim breslënse në Shqipëri dhe kjo fal punës së policisë së shtetit. Mund ta themi me krenari se Shqipëri si është pastruar imazhin nxirr për një kohë shumë vjeçare, një pjesë e mirë. Artikujve që u shfaqën gazeta revista në këtë sekret të zbuluar mes të Europës nënvizoi edhe faktin se turistët e huaj gjetën në Shqipëri një sigurim breslënse. Shqipëria mban numrin më të ulët vjedhjeve në raport me banorët. Policia në këto 9 muaj ka arrestuar qindra persona. Nuk është regjistruar asnjë ngjarje kriminale ndaj turistëve të huaj që nga dita e parë marrjes së detyrës kanë vizituar pikat kufitare toksore. Siguria turistëve është parsore. Policia shtetit e ka kryer më së miri këtë operacion të madh për mbarvajtjen e sezonit turistik. Po ashtu doja t'ju informoja se do të vijë me një mas të re për fishekzjarët që hidhen në mesnat në të gjithë vendin, ka thënë Balla.